Kjo vepër e ndritshme ndërtuar me mbi 100.000 gur dominoje u shemb brenda 8 minutash, por për ndërtimin e saj u deshen më shumë se 10 ditë. Ky projekt arti u ekspozua në Muzeun Kombëtar të Ndërtimit në Washington nga Lili Hevesh, një artiste e famshme amerikane e cila merret me krijimin e objekteve me gur dominoje. Ajo krijon objekte komplekse dhe më pas i shemb ato me një lëvizje gishti. We have things like the pillars. Kemi ndërtuar objekte si shtylla, një mur të madh me foton e Mona Lizës, një spirale gigante në qendër që do të rrotullohet dhe shumë lloje të tjera interesante lëvizjesh dhe efektesh. Ajo ka vendosur gjithashtu një rekord botëror për ndërtimin e strukturës më të lartë me gur dominoje, një kull 10 metra të lartë. Ne përdorëm dy skela për të ndërtuar kullën, për përfundimin e së cilës u deshën 2 ditë. Maja kullës lëkundej pak, por për fat arritëm të mbanim në këmbë dhe vendosëm një rekord botëror. Lili Hevesh u ndihmua nga një ekip ndërkombëtar prej 9 mjeshtrash të artit domino. Njëri prej tyre është 24-vjeçari Alex Huang, i cili filloi të merrej me këtë art që kur ishte 12 vjeç. Është vërtet emocionuese të ndërtosh objekte me gur dominoje në Muzeun Kombëtar të Ndërtimit. Lili na ka thënë gjatë gjithë javës se duhet të zmadhojmë projektet tona. Është një sallë kaq e madhe, do të ketë mira njerëz këtu. Lili di se si të ofroj shfaqet e mira. Në punën e saj, 25-vjeçarja Lili Hevesh ndërthur fizikën, matematikën, inxhinierin dhe artin. Pasioni i saj filloi në femëri. Gjyshërit e mi kishin një domino të rregullt me pika dhe kur isha 9 vjeç, fillova t'i rreshtoja pllakazat dhe i shembja për argëtim. Me kalimin e kohës, kjo më qoi në YouTube, ku gjeta shumë njerëz që krijonin struktura mahnitse me domino. Në kanalin e saj në YouTube, Hevesh 5, ajo ka më shumë se 4 milion djekës dhe ka tërhequr mbi 1.4 miliard klikime. Presidentja e Muzeut Kombëtar të Ndërtimit, Aileen Fuchs, thotë se vendosi të ftonte artisten Lili Hevesh me këshillën e fëmijëve të saj, të cilët janë admirues të mëdhenj të lojës domino. Ne të gjithë jemi për ndërtimin e një bote më të mirë dhe frymëzimin e njerëzve për të menduar mbi mjediset e ndërtuara rreth tyre. Kurioziteti, pra, kur ndërtoni me domino, ju përdorni aftësitë krijuese, inovacionin, shkencën, matematikën dhe artin. Përveç krijimit të strukturave mbreslënëse, Lili Hevesh ofron edhe kurse për fëmijët. E pëlqejmë lojën domino, ne ndërtojmë me gurët e dominos si familje, jemi shumë të emocionuar që jemi këtu për të parë shfaqjen e shembjes së tyre sonte. Ne jemi ndjekës të zjarë të komunitetit Hevesh 5 Domino. Programi përfshinte gjithashtu një shfaqje të filmit dokumentar Lily Ripples the World, i cili shpjegon sfidat e artisteve në artin e ndërtimit me gur dominoje që mbizotrohet nga meshkujt.